Eu já vi essa umas coisas muito boas. Për një qashtje, një fenomen krejt bota, pa marë parasysh që janë musliman, a jo musliman. A besojnë Zotin, ose besojnë, krejt janë bindun që kanë me vdek. Asë njës dyshon që kanë me vdek. Mirë po, qudia ma e madhe është që edhe pse e dim krejt që kemë me vdek, shumë e harrojmë këtë qashtje që edhe na do të vdesim si vdesin tjerë. Për këtë arsye, pejgamberi sa më në ka porosit, ka thonë, e këthirumin, dhikri, hedimin, ledhet. Për kujtën e shpesh, dhe t'ju bjen me në shpesh që keni me di. Kujton e shpesh se kur t'ju bjen me në deka, ja u prish lezet lëket e dy njës. Pe dekes nuk ka pështim, pe dekes nuk mund ish me ik. Thot Ibni Abbas, nuk ka dit që. Nuk thet toka o birja demit, sot po hec për mi mu, nesër ki me ka në barkun tem. O birja demit, sot po kish për mi mu, nesër thot, ha, ki me ka, ki mu mërzit në barkun tem. O birë i Ademit, sot po hanë për mi shpinën tem, nesër kanë me të hangër krymat në barkun tem. Për këtë arsye do të mu përgatit për këtë moment në dërum, se vdekja nuk vjen me të panë. Vdekja nuk vjen në armë me të kërcit dherë me thonë bënu gati, ose ki me vdekë mas që ka që dite, jo. Vdekja të vjen befasi, është e mëshef, për që ata që është e mëshef, do të me koni përgatit në gjdo moment. Në këtë dy nje jemë tranzit, kemi him provim, gjdo moment pritet në orë me ta marrë letrën e testit, edhe nuk ta këthen ma, nuk të këthejet ma, për këtë arsye, s'ki ku ik, s'ki ku më shefesh, shko në fund dë njës, kam e të nëzanë, kone Sulejmanit a.s. Shko njërë Sulejmanit, pejgamberi Allahot, të unajt me disa shok, një mejlis, edhe një shok i tina të në mejlis në atë neje, ja kishë ngullë sytë njën e kësherke panalë. Dikur u quaj që e këshirë ke panal e eci, për thëtë Sulejmanit kë, shukëve thëtë, po zotë Sulejman, kush ke qaj njeri, se në gjifësha po mi, kishë ngullë sytë më shirë ke panal, vishë në sytë më shirë. Dhe ta e kemë e laqja dekës. O, me laqja dekës, jenë tuta, e ka psikletë. Se te këmë ka këshirë, diçka së puna mirë. Dhe të Sulejman, ty ta ka dhonë zotë i mundësin që për mes erës, a, me i thonë erës që e në filan venin, filan njerin, filan ushtrien, thët mund është me që me lejet Zotit, thët atër të lutën atër për hatër të Allah, të thuj erës me më që një ndi, prej Palestines, me më që një ndi, thët po pse atje, thët ti i kise unë këshur keme la që a dekes mu, e ka pi friga e dekes, edhe e urnoj Sulejman erën me marrë me që një ndi, ta pe Palestines, me qindra kilometra, mira kilometra, kur shkoj atje, e lëshoj erë ato, e prit ke me laqja dekës. Kure po me laqja dekës, tha, une prej te ikë, tha, po une të këshyrësha atje, mas pak kohë, kishe me vdek një ditë, isha qa të bo këmë Palestin, tu kur kjo ka me dekë mas pak kohë atje, dhe të pse ti vjen, lyf vetë me arë të, dhe e quditëshme, për që ta, kem me arë të kjo moment, vdekja ka me në zonë kudo, anë krevet, anë rru, anë shkodë, a në punë, ku do, ajo ka me ardhë, për që ata, a jemi të e logaritë vetën, qka kemi me qu atje, di qka kena me qu, se cili për njeve, po a mira keq, e zgjedhëm në unë edhe ti. Inshallah, Allah në bëm për aty cilë, e qojmë të miren, e të këshia sa ma pak. Assalamu alaikum, wa rahmatullahi wa barakatuh.